qëndroni në shtëpi, ju lutem. Presidenti thirrje popullit Ukrainas që ka marshuar në rrugë. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Presidenti i Ukrainës ka lëshuar një deklaratë pasi Rusia ka ndërhyrë në territorin e shtetit të tij, duke u bërë thirrje qytetarëve që të mos krijojnë panik. Volodymyr Zelensky tha: "Sot kemi nevojë që secili nga ju të jetë i qetë dhe nëse keni mundësi qëndroni në shtëpi, ju lutem. Ne po punojmë, ushtria është në gatishmëri. I gjithë sektori i sigurisë dhe i mbrojtjes Ukrainës është në detyrë. Shteti i Ukrainës do të jetë në kontakt të vazhdueshëm me secilin prej jush. Nuk ka nevojë për panik. Ne jemi të fortë dhe jemi gati për gjithçka. Ne do t'i mundim sepse jemi Ukraina." Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.